Indianët presin të dëshpëruar në radhë për të vaksinuar ndërsa po thellohet kriza e koronavirusit në këtë vend, dhe numri i viktimeve i kaloi 3600 në ditë. We are searching oxygen all over India. Po kërkojmë për oksigjen në Barindin, në Delhi, Kandigar, Ludhiana, Haridwar, Jaipur dhe në të gjitha qytetet përreth, thot Zoti Singh. Në tetor 2020, në organizatën botërore të tregtisë, India dhe Afrika e Jugut propozuan autorizimin TRIPS, që do t'u lejonte vendeve të prodhojnë versionet e përgjithshme të vaksinës. Propozimi nuk po merr mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. 100 milion amerikanë janë vaksinuar plotësisht kundër COVID-19-s. Por duke folur të premten në bordin avionit presidencial Air Force One, sekretarja e shtypit e shtëpisë së bardhë Jen Psaki tha se presidenti Joe Biden ende nuk ka vendosur për heqjen e kufizimeve të patentave të vaksinave. Objektivi ynë i përgjithshëm është të sigurojmë sa më shumë furnizim për komunitetin global dhe ta bëjmë këtë me kosto efektive, tha zonja Psaki. Mbështetësit e heqjes së kufizimeve përfshirë krahun progresiv të Partisë Demokrate të presidentit Biden dhe organizatat humanitare, thonë se kjo mund të ndryshojë gjithçka në luftën globale kundër pandemisë. Propozimi TRIPS për heqjen e kufizimeve është një nga mjetet kritike që mund t'i fuqizojë qeveritë për të menaxhuar situatën aktuale të mungesës së furnizimit, thot zonja Hu. Por administrata amerikane është gjithashtu nën presion nga kompanitë farmaceutike, që thonë se në vend që të heqin dorë nga patentat, mënyra më e shpejtë për të ndihmuar vendet në nevojë është duke përshpejtuar linjat ekzistuese të prodhimit dhe duke dhuruar doza vaksinash. Heqja dorë nga pronësia intelektuale nuk do të ndihmonte në përshpejtimin e qasjes tek vaksinat ndaj COVID-19-s ose menaxhimin e zinxhirit të furnizimit real dhe kufizimeve logjistike, tha një zëdhënës i sektorit farmaceutik për Zërin e Amerikës. Edhe Bill Gates, filantropi miliarder dhe mbështetës i COVAX-it, i mekanizmit të OKB-s për të përmirësuar qasjen tek vaksinat për vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme, është kundër heqjes dorë nga patentat. It makes very little sense. And this is a mistake. Ka shumë pak kuptim dhe ky është një gabim nga ana e tij. Ndonjëherë duhet t'i dëgjojmë miliarderët kur bëhet fjalë për gjëra të tilla si shëndeti global, por ndonjëherë me të vërtetë nuk duhet. Dhe ky është momenti kur nuk duam ta dëgjojmë, thot Zoti Kavanaugh. Për të zvogëluar pabarazinë globale të vaksinave, Zoti Gates përkundrazi po bën presion për transferimin e teknologjisë aty ku sektori privat investon në kapacitete të reja prodhuese dhe ndan njohurit me ekonomitë në zhvillim. Ai foli në konferencën e sigurisë së Munichut në muajin shkurt. Një pjesë e mënyrës për ta zgjidhur këtë pabarazi është kalimi në kapacitet të plotë i fabrikave në Indi. Kjo tashmë po ndodh me AstraZeneca-n, do të ndodh edhe me dy të tjerat, si dhe për të marrë financimin, tha Zoti Gates. Propozimi për të hequr dorë nga kufizimet e patentave të vaksinës mbështetet nga më shumë se 80 vende anëtare të OBT-s, 60 ish-krerë shtetesh dhe 100 fitues të çmimit Nobel. Propozimi përsëri do të jetë në fokusin e takimit të Këshillit të Përgjithshëm të OBT-s më 5 maj.